Ka përfunduar takimi 60 minutësh me skreut të kuvendit Gramoz Ruçi dhe deputetëve të opozitës parlamentare. Në një deklaratë për mediat, Nimet Musaj tha se nuk do të votojnë produktin arritur mes PS-PD LSI për reformën zgjedhore. Ka qenë një takim i ngrohtë me kryetarin e parlamentit, shprehën vlerësimin për mikpritjen që na bëri. Këshilli politik nuk e arriti qëllimin, shqiptarët nuk gjetën atë që ne kërkuam, listat e hapura, depolitizimin dhe votimin e emigrantëve. Unë duhet ju vlerësoj ju për interesimin gjatë gjithë kësaj periude shumë të rëndësishme. Normalisht ka qenë një takim i ngrohtë me kryetarin e parlamentit për fajësuesin legjitim të parlamentit shqiptar dhe natyrisht edhe tonin si deputet të këtij parlamenti. Shprehem vlerësimin për mikpritjen që na bëri. I shprehem kryetarit të parlamentit që këshilli politik nuk e arriti qëllimin përse u mbloth, produkti nuk ishte ai që ne veprisim, shqiptarët nuk gjetën në këtë këshill politik atë që ne kemi kërkuar dhe shoqëria civile, listat e hapura, depolitizimin dhe votimin e emigrantëve që në gjithë këto vite majoranca e ka pasur në konsiderat. Nuk kemi bojkotuar sot konferencën, por së bashku me Murizin, së bashku me Stojkun, jemi këtu për të dhënë një mesazh pozitiv. Po presim kryeministin e vendit që siç na kanë pritur ndërkombëtarët edhe njëherë po këti titullarit të këti vendi të shprejmë vlerësimin dhe konsideratën tonë. Jemi ne deputetët parlamentar që në parlament do të votojmë Komisionin e Reformës Zgjedhore, do të votojmë listat e hapura. Natyrisht, ne, kryetarët e grupeve, nuk do të votojmë këtë produkt të këti këshilli. Sot, kemi dhe mbledhje me grupet parlamentare në mesdit dhe të jeni të bindur 31 deputet që na përfaqësojnë neve të tre që jemi këtu të nderuar, nuk do ta votoj këtë produkt të këtij këshilli. Natyrisht në ditën e vazhdim ngjelemi besim plot që rekomandimet e OSB Odirit, rekomandimet e Bundestagut do të jenë prezent. Kemi kohë të mjaftueshme, si çdo gjë, jemi në Shqipëri, ju e dini mirë çfarë ka ndodhur në prill të 2008-s, kemi kohë të mjaftueshme deri në fund korrikut që së bashku me gjithë kolegët tanë të shikojmë edhe një herë së bashku me ndërkombëtarët atë që na takon të bëjmë përballë shqiptarëve, listat e hapura dhe rekomandimet e OSB Odirit.